S'muj me lon me pa videon, sepse më ka shpall luftë produksionin, ngoni veç. Pra, ky produksioni i dopt, i cili 5 video ku kum fol për ta të pestat mi ka blloku, s'ka problem, nuk mundi mu më cenzuru. Qa ka bo mram? Unë jam dakord që legasin, historinë, atë veprën e Shpatit me majt gjallë, jam shumë dakord. Por jo ditën që ai vdes dhe jo për arsyen që me mujt qysh mi tregu banorëve, qysh me pështill muhabetin, mi ja mshu njëjtën ditë, njëjtën kongë. Nuk po thom me majt ditë zie se ajo është lojë, edhe s'po thom që jo dash ata mos me kcy, mos me knu, po po thom se dash me ja mshu kongën e Shpatit. Për që ky produksion prej këtij momenti ka me pas atë kërkesë qysh e kam bo 5 trajkat, të pestat video ku unë flas për produksionin mi heqin, flasin tash e mas. Se unë kur të flas pa material, ti sun ma hek mo videon. Pa videon për mrapa. E kur të flas, publiku vjen e të këshyrë. Mos menoni që qështu shka shkullaj ma mshen një gojën. Shumë, shumë gabim keni bo.